Ligjërata juaj me titull Refraktime ose Përthyerje Letrare rreth Skënderbeut dhe Slavëve të Jugut në shekullin e 19 përmbyll edhe ciklin e leksiones magistralis të konferencës albanologjike ndërkombëtare kushtuar Gjergj Kastrioti Skënderbeut në 550 vjetorin e ndarjes së tij nga jeta. Qysh prej majit e deri më sot, në 4 muaj, kanë qenë më shumë se 30 studiues vendas dhe të huaj, personalitete të shquara në fushën e historisë dhe letrave, që janë ftuar të shpalosin ulumtimet apo përsjatjet e tyre më thelbësore lidhur me figurën e heroit ton kombëtar. Formati i këtyre ligjëratave ka qenë njërisi në të tërë kuptimin e fjalës dhe ka kërkuar një angazhim shumë rigoroz dhe të çdo momenti të komitetit shkencor, të sekretariatit teknik, por dhe të një publiku besnik, i cili është kthyer pak në atë grigjen e vogël për të cilën flet Ungjilli, dhe të cilin unë e falenderoj dhe në emër të gjithë organizatorëve të kësaj konference me shumë mirënjohje për pjesëmarrjen aktive, edhe sepse ja njohim vështirësitë e ndeshura për të qenë këtu në çdo seancë. Përsëris që kanë qenë 4 muaj konferencë, pra nuk është pak, dhe deri diku mirë kuptojnë të gjithë ata të cilët për arsye profesionale apo personale e kanë deri diku të pamundur që të ndjekin të gjitha këto ligjërata. Në këto 4 muaj nuk kemi pasur ambicien e mbretit të Francës François I, teksa krijonte institucionin e debatit shkencor par excellence që është le Collège de France, por me shumë modesti ju kemi më së paku ofruar kërkuesve shkencor ndjesinë dhe rastin për të ndjer pjesë e një universi pasionant që më ton veç të rritet dhe të begatoj atë të albanologjisë dhe më veçanërisht atë të studimeve mbi një figurë e përsisht stimuluese siç mbetet ajo e Skënderbeut. Nuk kemi patur as ambicien të mbushim e patjetër sallën, as të jemi në kërkim të etshëm të një spektatori elitar. Jemi përpjekur që në çdo rast dhe me të gjithë mjetet që na ofrojnë sot teknologjia dhe rrjetet sociale, të bëjmë të aksesueshme, pothuajse në kohë reale, produktin e ligjëratave cilësore në Shqipëri dhe në mbar diasporë. Gjej rastin të falenderoj me patjetër partnerët tanë kryesorë në këtë përpjekje, Radio Televizionin Shqiptar dhe Agjencinë Telegrafike Shqiptare, për mbulimin audiovizual dhe mediatik që na kanë siguruar, por edhe ato media private që hera herës nuk kanë guruar të na pasqyrojnë edicionet e tyre të informacionit. Konferenca ndërkombëtare albanologjike do të mbyllet me dy ditorin e sesionit të kumtesave në datat 1 dhe 2 nëntor, gjatë të cilit pothuaj 40 studiues të mirë njohur dhe disa më pak të njohur por gjithsesi arzakonisht premtues do të sjellin kontribute thelbësore dhe koncize në lidhje me tematikën e konferencës. Sa kaq për sa i përket ligjëratave që përmbyllim sot, nëse do të më duhet të nënvizoja vetëm një prurje madhore të tyre, kjo do të ishte në gjykimin tim qasja sa më e kontekstualizuar e dukurisë dhe momentit historik që përfaqëson Gjergj Kastrioti Skënderbeu dhe trashëgimia shumëformshë e tij. Njohja e kontekstit epokal, gjeografik, njerëzor, social, ekonomik, gjuhësor, letrar, estetik, të dukurive historike në viset shqiptare, parë në një optik pandashmërie dhe ndërveprimi ballkanik dhe mesdhetar, është instrumenti që përtej fakteve të reja dokumentare, na jep dorë të prekim në përmjet arsyes dhe interpretimit të sakt, për masat reale të Skënderbeut, luftës së ti, dhe rjedhës historike që farktoi trashgimia që la pas, për disa një mrekulli historike dhe komtare, për të tjerë ndoshta një mit i ngjizur nga një konspiracion në thonjza humanistësh dhe hagiografësh. Sidoqoftë, dashur profesor Lazarevic, ligjërata juaj sot sjell një kontribut të vyer në këtë aspekt, pasi kjo ligjërat
Rok Skënderbeu në përmjet një kontekstualizimi historik dhe letrar që ne shqiptarve na duket sa i afërt, aq edhe për shumë arsye disi jerët. E kam fjalën për kontekstin letrar tek slavët e jugut. Në këtë fush, në përmjet punimeve tuaja të shumta dhe që sot bëjnë autoritet, ju shfaqeni pa dyshim si një pasrence e denjë Shuflajit, Makushevit, Jireçekut, e shumë përfaqësuesve të tjerë të studimeve slave. Ju jeni profesor i asociuar në Departamentin e Gjuhëve, Letërsisë dhe Kulturës Moderne në Universitetin e Studimeve Gabriele D'Annunzio në Chieti Pescara, por gjithnjëherësh edhe antare e shumë shoqërive savante, italiane dhe britanike, të hulumtimeve në slavistik, gjuhësi të krahasuar, histori të shekullit të dritave ose të iluminizve si shtemin e në Shqipëri e tjerë. Janë me 10 botime tuaja në këto fusha, sigurisht me në sfond apo në fokus mjedisin e slavëve të jugut, dhe është praktikisht për mua e pamundur që e lexoj shumë keq edhe slavishtën dhe përpasoj edhe titujt e shumë të botimeve tuaja, që të përmend secilin prej 10 punimeve që ngjeshur trupzojnë një bibliografi mbreslënëse shumë faqe. Dëshiroj vetëm, kjo është diçka ndoshta personale, për para se t'ju jap fjalën, të nënvizoj shtangjen time, duke shfletuar disa prej studimeve tuaja, tek të cilat kam gjetur lëvrimin, mund ta them kështu, të një kulture të përgjithshme impresionuese, që ju lejon, për shembull, të rrokni realitetet veneciane të epokës u humanizmit, ushqyer nga ujdhesa mikrokozme shqiptare, slave dhe greke, në një perspektivë edhe më ngacmuese, atë të shekullit të 18, jashtë quajtur i shekulli i dritave, apo iluministëve, gjatë të cilit deri diku humbasin komsit, se ideja e komsis në favor të disa ideologjive që filluan të lindnin atë botë, ideologji që mund të quhen deri diku dhe me tendenca imperiale, apo genealogjive sociale të montuara. Kështu në shekullin e 18, rumeliotët fillojnë të bëhen helen, shqiptarët marrin përsëri terma si Maqedonas apo Epirot, për të mos folur për slavët, sidomos ata të bregut dalmat, të cilët për shekuj të tërë elitat europiane do t'i njohin as më pak e as më shumë se si ilirë. Profesor, duke u falendëruar për pjesëmarrjen dhe duke ju dhënë të gjithë kohën për cilën keni nevojë për të zhvilluar ligjëratën tuaj, me kënaqësi ju jap fjalën. Faleminderit. In onore di George Kastriota Skanderbeg, ovvero Pan National Year of George Kastriota Skanderbeg, e per il piacere e l'ospitalità in Albania, a Tirana in particolare, desidero ringraziare Edi Rama, primo ministro dell'Albania, e poi le istituzioni, Accademia delle Scienze d'Albania, Accademia di Studi Albanologici Albania, Accademia delle Scienze e delle Arti del Kosovo, Facoltà di Storia e Filologia, Università di Tirana. In particolar modo il comitato scientifico e soprattutto il membro professor dhe pozotin Pullum Gjufi, Akademinë e Studimeve Arkeologjike, pastaj profesor Saban Sinanin e shkencave të Shqipërisë, profesor Regjep Ismailin që është e Kosovës, profesor Baraktarin historik dhe që bën pjesë në Akademinë e Shkencave të Kosovës, profesor Dukën në Universitetin e Tiranës, profesor Mërbaze që është në
historinë në Universitetin e Historisë së Tiranës dhe Thomas Frashëri që është që merret pikërisht me këtë organizim dhe zonjën Viola që ka qenë ndërmjetëse për arritjen time në Tiranë, mbërritjen time në Tiranë. Do desha gjithashtu të specifikoj të nënvizoj se anche se il titolo si riferisce megjithëse titulli ka të bëj me se si merret letërsia ballkanike me Skënderbeun, pra kultura në Ballkan, se si Ballkani në botë mund të paraqitet pikërisht letërsia. Dhe pikërisht duke ndenjur tek Skënderbeu, dua të specifikoj faktin që kam synimin që të marr një territor të nuk do marr në konsiderat Slovenin, Bulgarin dhe Maqedonin, por territorin e quajtur nga ata që quen serbokrat, në gjuhë që quaj dikur serbokrate, që sot quet BCMS-e, pra bosnjake, kroate, montenegrine dhe serbe. Për të folur për figurën e Skënderbeut të slavët të meridional, duhet të kthehemi mbrapsh në të vërtet. Pra, duhet të kthehemi tek një libër që kishte publikuar Dante Glot, Enea Silvio Piccolomini, që më pas do të bëj Papa Pio i dytë De Europa në 1480. Një këtë libër që flet për Europën dhe që shumë studiues e konsiderojnë si një librin e parë, tesin e parë që ka të bëj me ndërtimin e Europës në të vërtet. Enea Silvio Piccolomini bën një gabim të voskël, një gabim të voskël gjeografik. Grafik, dhe ky gabim merret më ve, transportohet në shekuj. Gabimi ka të bëj me përcaktimin e lirikumit. Në kapitullin mbi Shqipërinë ai thot se gjuha shqiptare nuk e kuptojnë as grekët dhe as komësit i lirike. Pra ai ndan shqiptarët nga ilirët. Dhe më pas flet për George Kostradë Skënderbeun dhe në kapitullin më tejshëm flet për ilirët dhe thot që janë flet për tasi nacionet slave. Pra referohet duke u referuar komësive të Bosnjës, Dalmacisë, pra ajo që kishte bënte me Paonin dhe Adriatikun. Ky gabim historik gjeografik mbetet i till në shekuj deri në gjysmën e viteve të 1800, kur nuk përdore më slavi meridional, por ilirikum. Dhe në të vërtet ishte një vendim i oksidentalve, i europianve, për të etiketuar ata nga pjesa orientale e Adriatikut. Slavët apo shqiptarët gjithmonë kishin një ide të qartë se cilët ishin, por europianët kishin nevojë, ata kishin nevojë pra të etiketonin, të përcaktonin me saktësi se ku ndodheshin. Dhe ky term iliriko, sidomos për kroatët, nën kuptonte një përcaktime të ndryshme. Për shembull në fjalorin e parë ka në 1818, por në fjalorët përcaktoheshin fjalor i lirë. Në një fjalor ama që gjendet në dërshkrimin e një danezi që mbahet në bibliotekën daneze, ky danez i jep një etimologji të saktë dhe mund ta konsiderojmë në realitet diksionari i vërtetë etimologjik i gjuhës slave meridionale, ajo që do të ishte më tej e quajtur serbokrate, dhe ai përcakton në fakt në çiriliko përcakton për ta lidhur qoftë ilirët të quajtur katolik si dhe ata ortodoks apo grek, si përcaktoi me termin grek edhe përkatësia e bindjes. Ata e quan ata Arnaut, Epirot apo Elb, Shqiptar.
Arnautët ishte në fakt thjesht shqiptar. Dhe pra vendi shqiptarëve Arbanashka Zemblea. Ndërsa për Ilirikum, ai nuk jep asnjë përcaktim. Megjithëse specifikon që përdor Ilirikon antik, nuk e thot në fakt se cili është shtati Ilirians Kazava, por ai përcakton thjesht si Ilir dhe Ilirikum dhe thot që vjen nga Lilium, nga Bima. Por aty ku ai shpjegon se çfarë është Sloveni, Slovenia, çfarë janë slavët, ai specifikon që bëhet fjalë për Ilirikën, për Dalmacinë dhe ky funksionar danez nuk mund të dilte jashtë se sa të konkordonte me atë që kishte përcaktuar pa papirë dytë. Por ky që një term i ndryshueshëm, fleksibël, dhe ky term ndryshohej sa herë që ndryshon identitetin slav. Dhe adaptohej edhe figura e Skënderbeut, qoftë në funksionalitetin e vet, qoftë si personazh historik, qoftë edhe si personazh poetik. Pra nga njëra anë përshaktohet në mënyrë historike jeta e tij, luftrimet e tij, çfarë veprat e ti, por nga ana tjetër ai paraqitet jo vetëm grafikisht nga pikpamja artistike figura e tij, por edhe në aspekte tipike karakteristike të Skënderbeut, si për shembull shpata apo kapelja në një mënyrë ose në një tjetër, pra me helmetën e vetë që kishte dhin apo në etiketën fikë si atlet krishterimit. E dim gjithashtu që libri themelor që u shpërhap njohja mbi figurën e Skënderbeut ishte pikërisht historia e jetës së ti që shkruar nga Marin Barleti. Por duhet të kthehemi në një atmosferë tjetër që është golfi Venecijës për të vendosur se çdo të thotë Skënderbeu për slavët. Dhe kur ndryshon pikpamja që përcaktohet me dy kahje. Pse historia në fakt, jeta në Ballkan ecën në mënyrë paralele historia me letërsinë. Janë dy mënyra të ndryshme për të treguar të njëjtën histori. Dhe shohim që një libër i rëndësishëm për slavët ishte pikërisht ai Don Mauro Pini nga Raguza, dhe që ishte mbretëria e slavëve, të thënë Schiavoni. Kjo është një term që slavët nuk e përdorin, atë që i bënte ata të quheshin slavë. Dhe kështu që në Venecia, në Senat, në 1700-ën, u hoqë, me qënëse kjo republikë ishte serenisima që zgjidhte të gjitha ngjarjet dhe gjitha gjërat në mënyrë të qetë, atëherë vendosi pikërisht që mos e quanin më nga ai moment slavët të Schiavoni, por mbeti pikërisht Riva de Schiavoni për gjithmonë. Në mbretërinë slave që ka qenë e rëndësishme për shumë historik, thuhet shpeshherë, flitet shpeshherë për Skënderbeun si Skënderbego. Kemi një Raguzin tjetër që flet për Skënderbeun, Ivan, në vargjet e veta, ai e paraqet në mënyrë poetike Skënderbeun. Në veprën e veta quhet Osman, që u gjet vetëm në 1800-ën, gjithmonë në Venecië. Dhe kjo është njëra nga kopjet e Osmanit dhe është publikuar më tutje. Dhe pikërisht autori hinit kroat Antoni Janović së bashku me një gjuhëtar serbe gjetën në Venecë dhe mësnuan që duhet ta publikonin absolutisht sepse ishte një gjë shumë e rëndësishme për sa paraqiste një luftë të kristianëve kundër muslimanëve dhe kjo ishte shumë e rëndësishme në atë epokë për slavët. Dhe pra kjo vepër që në 44-ën kur afrohemi tek momenti revolucionar dhe themelor për
momentin e parë për nacionalizmin kroat, bëhet fjalë prapë për Skënderbeun, flitet prapë për Skënderbeun. Si parla di Gjorgj Skanderbeg come colui che distrugge le forze. Flitet për Skënderbeun si ai që shpartalloi turqit dhe që veprat e tij fluturojnë në të gjithë botën dhe mbeten në të gjithë botën. Kjo që është e rëndësishme. Këto vargje që janë shumë të rëndësishme për Skënderbeun, por akoma më shumë për një tjetër poet tjetër kroat, Andrea Kaçiçmirić. Ky franciskan kroat, Fra Kaçiçmirić, ishte përgjegjës për prezencën e figurës poetike të Skënderbeut tek slavët, për njohjen për figurës së Skënderbeut tek slavët. Në 1670 ca, ai publikoi një libër ku foli në një prozë poetike, janë më shumë vargje në fakt se sa fragmente në prozë, ai sjell dy poezi mbi Skënderbeun. Poezitë e tij duken si popullore në fakt, ai përdor vargun tipik të poezisë popullore dhe mund të quhen si të tilla, por në fakt ai kishte bërë vetë këto vargje në mënyrë popullore. Dhe libri pati një sukses shumë të madh dhe fliste pikërisht, fliste njerëzve në mënyrë të drejtë për drejtë dhe përdorte atë varg, megjithse nuk ishte rim, i lejonte popullatës që të memorizonin qindra vargje. Pra në edicionin e parë pati vetëm dy poezi mbi Skënderbeun, ndërsa në edicionin e dytë 1679 kishte më shumë poezi dhe mund të thuhet që ky që një volum dedikuar kryesisht Skënderbeut dhe paraqit atë plotësisht. Në tekstin këtu të shkruar në prozë, në mënyrë originale, pra pa shenja diakritike, nëse ky është tekst më i vonshëm që po i paraqes, në një farë momenti ai paraqet në prozë dhe më pas paraqet vargjet, përshkruan jetën, luftrat e Jure Kastriotit. Çfarë bën Kaçiçmirić? Ai duke lexuar Berletin, duke lexuar dhe Mbretërinë e Slavëve, dhe ai thotë ishte i magjepsur nga figura e Kastriotit. Dhe kishë nevoj që t'i fliste njerëzve pra të forcon të Unionin e Slavëve dhe figura e një herori nacional si që ishte Marko Klajevic nuk i mjafton të për ta bërë një gjithë të tjilë, dhe kishë nevoj për një figur tjetër më të fuqishme të ke cilë Skënderbeu ishte pikërisht a i që i duhet. Çfarë bëhet? Në vënd që ta quaj Gjorgjo, që ishte a i e quan Juri, që është versioni kroat i Gjorgje dhe je pa të mbares tipike slavice iq. Pra ky bëhet Juri Kastriotic dhe i than i thirur Skënderbe. Por në tekst a i e thot që nuk e në mohon, a i thot që ishte baba i ti, ishte princi Shqipëris dhe numron qytetet Ulqini, Shkodra, Durrësi, Tivari, pra që ajo që ishte Shqipëria veneciane, flet për lindjen e tij, flet për kurajën e tij që arrinte të shkatronte shumë turq. Por në fakt ai gjithsesi e paraqet atë si kur të ishte një slav. Nuk e specifikon nga njëra, nuk e thot që ai është slav. Por e fut mes mbretërve slav dhe i jep pra një mbare slave. Poezit nuk janë në mënyrë kronologike, nuk flet për lidhjen e Gjergj Kastriotit, po lidhen fillojnë me luftimet, me përballjet të Kastriotit me otomanët dhe i tregon në mënyrë popullore. Pikërisht në terma tregimesh, dhe kjo është lista e këtyre poezive që i referohen këtyre luftimeve. Ky volum pati shumë sukses dhe u ripublikua 40 herë gjatë shekujve të 800-s, qoftë në alfabetin latin, po dhe në atë slav. Në shumicën e rasteve,
vetë fjalë me publikime me të njëjtin titull. Por në disa raste, libri, meqense kishte me figurë kryesore Skënderbeun, përmbante numrin, emrin e Kastriot Skënderbeut. Do të thotë që e tërë figura e Skënderbeut identifikohet me librin. Për shembull si Janosh Kunjaj. Por për shumë botues është e qartë që figura kyçe është ajo figura e Skënderbeut, si për shembull ky botim. Një botim i Beogradit në 1800-ën. Një tjetër personazh shumë i rëndësishëm i impresionuar nga figura e Skënderbeut është Alberto Fortis, che lui aveva letto edhe ky, Mauro Albini. Pati lexuar Mauro Albini. Është një abat nga Padova, 1771, vendos të bënë një udhtim dhe një spedicion në Dalmaci, i financuar nga Lordi Cute, një premier britanik, dhe me lord të tjerë dhe vizitojnë Dalmacin. Biolog, etnograf, nel suo viaggio che dhe përmbledhin të gjitha aspektet e udhëtimit. In uno dei capitoli, një nga kapitujt era interessante che është për të parë me interes se ky abat risjell dhe një poezi. Questa poezia popolare e këto poezi popullore dhe ky test është shumë i rëndësishëm per aver fatto attirare l'attenzione degli occidentali per tërhequr vëmendjen e perëndimorëve drejt Ballkanit dell'ambiente musulmano della sposa di Asanaga sepse edhe e nusja Asanagas per il protocollo non riesce edhe në bazë të protokollit nuk arrin të gjej të shoqin i plagosur gjatë një përleshjeje. Questa poesia fu considerata atroce, bellissima nella mënyra se si sillet kjo poezi ka një përmbajtje shumë të rëndë abbastanza velocemente nel 70 në terma betejës 74 e nel 76 già era tradotto in tedesco e 1776 ndjek edhe një përkthim në gjermanisht dhe pastaj në frëngjisht tedeske come Goethe, Grimm e così via. Edhe Goethe, edhe Grimm e përmendim. Në një nga kapitujt që flet për veshjet e morlakëve, flitet edhe për Skënderbeun. Anche questo un altro termine edhe këtu kemi një term, një fjalë që sot nuk është më në përdorim, por që përfaqëson fleksibilitetin dhe e kësaj fjale dhe përmbajtjes dhe kuptimeve në lidhje me morlakët. Literatura në lidhje me morlakët është shumë e gjerë. Per gli occidentali i morlaki erano un misto tra i valachi e gli slavi. I morlaki thonë është një miks midis valakëve dhe serbe. Shqiptarët përfaqësohen si popullsi brenda Dalmacisë. Ma stranamente anche per por çuditërisht questi morlaki stessi edhe vet morlakët dell'entroterra gli italiani erano considerati morlaki edhe për çudit faktit edhe italianët në brendësi të tokës pas brekut edhe realitet italiane quheshin si morlak për shembull në Zagreb ishte një rrugë me emër la via rruga e morlakëve aty ku banonin edhe italianët dhe pikërisht veshjet, zakonet e morlakëve përmendet figura Skënderbeut si një hero i madh. E më pas shtohet edhe flitet për poezinë e Janosh Kunjash. Chiama Kastriota come Kastrio. Edhe këtu Kastrioti me emrin gjithmonë slav përflitet si një hero shumë i madh. Gjithmonë në fushën veneciane mund të flasim e figurën e Stjepan Pasanić. E insolito. Dhe është e rrallë, është e veçantë, sepse këto historitë në lidhje me Skënderbeun janë shumë të veçanta dhe marrin një rëndësi.
Razanovic shkruante, lajme historike që nuk janë lehtësisht të përcaktuara me saktësi. Anson Razanovic, originar i Budvës në Maltezi, i rritur midis Malit Zi dhe ajo që duket, ose ajo që dihet në mënyrë historike, midis Malit Zi dhe Venecias, però si sa anche che ha creato dim edhe që ka krijuar edhe shumë probleme në Europën e epokës sepse prezantoi në korte të ndryshme, në mënyra të ndryshme. Era la figura principale delle era figura kryesore e trufave apo temi kështu e Ljubić nel suo dizionario deklarive me terreme financiare. Zanevis Stefano thuhet që ka lindë në Maltezi 1751. Kryu studimet në Padova. Sortita da natura una fervida immaginazione di uno spirito immaginato sexuar. Si applicò la letteratura dei poeti. Dhe u aplikua letërsisë. Dhe poezisë. Të poetëve antikë. Panzanovic era uno scrittore prolifico, ha scritto tanto in italiano. Ishte një shkrimtar prolifik që prodhoi shumë. Ishte në Venecia, u kthye në Maltzi dhe punoi edhe për mbretin Pietrën të Tretin. Però non trovando partigiani passò tosto in Polonia ove si annunziò duke mos gjetur punë në territoret e Maltzi, u lidh në u punsua edhe nga mbretër të tjerë në Poloni. Dhe kishte edhe një imagjinacë që u shit edhe për nip i Skënderbeut. A edhe në Gjermani, edhe në këtë vend ku shkonte, mblidhte fonde financiare dhe prezantoi në forma të ndryshme. Çfarë do të thotë kjo? Pse prezantoi si Pietri i Tretë? Përpara Stefan Stefanovic kishte un personaggio del quale jeton të një Stefan tjetër ora le notizie që tashmë ngjarjet që na vijnë në lajmet që na vijnë nga Dalmacia nuk dihen, por në Maltezi në momentin kur kishte lufta mes njëri tjetrit, pra ku ishte edhe gjakmarja e gjallë, ishte një Stefan që quhej si më i vogli nga të gjithë, ashtu e quante e vetën, dhe ai paraqitet si Stefan. Më pas Stefan ishte një emër që u vijej vetëm mbretërve si emër i dytë, ai paraqitej edhe si Pietri i Tretë. Pra, për këtë motiv, i kishin pyetur mbretreshën, me qenë se nuk kishte imazhe atë kohë, nuk kishte televizor, nuk kishte fotografi, dhe popullata nuk e dinte si ishte me të vërtet Pietri i Tretë si pamje, por i kishin pyetur mbretreshën nëse ishte e vërtet, dhe mbretresha thotë që e kishte varrosur burrin e vet, pra që nuk mund të ishte e vërtet, megjithse historikisht duket se mbretresha në fakt e ka dëbuar nga vendi burin e vet dhe ndoshta në lajm edhe mund të vinte në këtë kuptim. Pra ai paraqitet ky Stefani dhe i bashkon këto tribut në 7 vite që ndenjin në Maltezi. Ai arrin të vendos paqe me distribuve atë që nuk e bën dot të tjerët, ai arriti dhe ky personazh pra kishte bezisur shumë qoftë Republikën e Venecias që edhe portës së madhe, pra Turqisë, që ata quan disa misionar për ta vrarë. Dhe ata disa agent venecian nuk ja dolën, por njëri ja arriti, njëri me të cilin ai kishte besim, që ishte një grek që ishte ortodoks dhe ai e vrau në gjumë. Pra shumë pak më vonë
mungesës së tij në skenën historike, paraqitet ky Stefan Dzanevic, që paraqitet si Pietri i tretë edhe ai, pra e bën lëmsh akoma idenë dhe faktet Casanova që e njihte Stefan Giacomo Casanova, nuk ish folur mirë për të. Ai thotë që ishte mashtrues e quajti të tillë dhe që ai pra duhej dëbuar nga Venecia. Por Casanova i kishte intuitën që ky Stefan Dzanevic kishte këtë mënyrën e vet të paraqitej në mënyra të ndryshme dhe për konsekuencë edhe në tekstet e veta duket një gjë e tillë. Tekstet e tillë e tia janë japin data të ndryshme të publikimit nga e vërteta. Kështu edhe në veprat që ai shkroi për princin Kastriot të Shqipërisë, që është njëri nga titujt e librave që po shihni. A i flet pra për një fragment për një për Gjergj Kastriotin si një figurë jashtëzakonshme. Flet për një fragment në fakt dhe kjo thot ndoshta nga një anë duhet kishte diku në një vend tjetër një tekst të plot për këtë princ të Shqipërisë. Në një vepër tjetër filozofia e një turku që do të thoshte që ishte përkthim nga turqishtja që në fakt nuk ishte vërtet, ai pikërisht flet sjell përshkruan autorin, pra veten e vet, të, si Voltaire, i paraqitet edhe si Voltaire, ai thoshte që kishte si tutor Rousson dhe pra përshkrimin e tij e kishte bërë Voltaire. Dhe ai flet pikërisht në këtë për një letër të Mrez Draguzës për që i ka dërguar Skënderbeut rrezikun që përbënin gratë dhe dashuria ndaj tyre. Këtu kemi një pamje ndoshta të tij, një paraqitet vetes tij si Skënderbeu dhe më pas kemi edhe një kopje të letrës të Frederikut Guglielmo të Prusis, gjithmonë dërguar mbretit të Shqipërisë, në të cilën ai flet për qeverinë, pra jep idet dhe merr vendime si Gjergj Kastrioti i Shqipërisë, vendime gjithmonë të mira. Një vepër tjetër, sipas tij, ndoshta e publikuar në Shpirtburg, ndoshta nuk është e vërtetë dhe publikimi edhe data, ai e përcakton veten Stefan Alibaldi i Shqipërisë. Ndoshta ishte njëri nga vëllezërit e tij, vëllezërit ishin tre, ndoshta njëri quhej Anibal. Dhe në një varg brenda këtij volumi, Alteca Reale Prusis në fund, vargu thot pikërisht se ja lë Shqipëris nidin. Dhe ky Stefan Dzanevic, ndoshta së bashku me të vllajën, në 1756 u ndodh në Amsterdam në prill të 76, bëri disa trufa ekonomike, por në fakt ka shkruar diçka kundër qeverisë holandeze dhe u arrestua. Dhe u fut në burg dhe u morë në pyetje. Dhe në njërën nga këto seanca, ai paraqitet dukatës si Stefan Anibale, si mbret, si princi i Shqipërisë. Por thot që ka lindur në Babington, në tokën Montenegrinë, në 51-shin, dhe që u batezua si princi i Shqipërisë, dhe ai thot që ka qenë katolik deri në 13 vjet. Më pas, 1672-1673 ai kaloi në besimin ortodoks apo siç thot ai greke dhe që u zgjodh patriarki Malit të Zi. Formimi i tij ai thot që ka studiuar në vende të ndryshme të Shqipërisë së Veriut, ndërsa babai i tij quhej Konti Anton i Shqipërisë, ndërsa mamaja do të ishte Franka Markovic.
prindrit thot se jetuan pastrovikjo, me disë Shqipërisë dhe Malit të Zi. Dhe në seancën e dytë të pyetjeve të 23 majt 1700, ai thot që është bërë patriark, ai thot që mes letrave nuk kuptohet mirë në fakt, nëse ai thot se ka qenë patriark apo peshkop. Dhe i pyetet, atë e pyesin si e mori këtë titull, dhe ai thot sepse kam lindur i tillë. Pra konteja shqiptare që ishte hequr familjes time, që nga 1300 për 300 vite më radh ndodhet në Turqin. Më pas thot edhe që në Berlin mbante titullin e kontit Zanovic Trenovic e kështu më radh, dhe thot për çfarë motivi e pyesin pse merr kaq shumë emra dhe kaq shumë titull. Ai thot se venecianët e akuzuan që kishte marr emrin e Pietro III, dhe ai thot që donte të shpëtonte nga Rusia dhe donte të tregonte pafajsinë e vet. Nësa për sa i përket kontesë Shqipërisë, pra zonës Shqipërisë, ai pretendon tokën shqiptare, principatën, ndoshta është më mirë ta përkthejmë si principat shqiptare, ai thot në bazë të moratorisë që kanë bërë bashkëdhëtarët e vet shqiptar, që kanë njohur atë si të tillë. Dhe ky dokument, sipas tij, gjendej në pranë kontesës Kingston. Dukesa Kingston, në fakt, që kishte si të dashur këtë Stefan në të djathtë të fotos, në atë po kishte një... ishte u bë një rrëmuje madhe, sepse ajo i kaloi limitet e protokollit dhe sjelljes së mirë, përsa ajo ishte dashuruar me këtë Stefan Stefan. Nëse ishte e vërtet se kjo moratorja që shqiptarët e njihnin atë si princ të Shqipërisë është e vërtetë apo jo, e dinte vetëm kjo zonjë. Pas kongresit të Vjenës, pas 1815-ës, figura Skënderbeut, pas momentit pra që fillon historia drejt formimit të kombeve, figura Skënderbeut merr përqasje më të specifikuara. Nuk kemi më mistifikime apo paqartësi historike. Dalim nga figura e Stefan Zavic apo ky i vogël Stefan i vogël, siç e quhetur vetë. Jemi në periudhën e romanticizmit, të formimit të shteteve. Buk Stefanovic Karadzic, ai që u mor me rishikimin e gjuhës të kulturës slave, ai publikoi disa poezi popullore serbe, pra ai mbledh poezit popullore të Balkanit, bën një zgjedhje për zgjedhje të tyre, sepse kishte stofën për ta bërë gjithë të tilë, dhe publikon qoftë poezi lirike apo epike, por ato që tërheqin më shumë vëmendjen, edhe tërheqin vëmendjen e Europës, janë ato epike, dhe pati dhe edicionet të tjera, poezit popullore që u publikuan më Mati Zafrësja në mëtutje në teritorin e Dalmacisë. Por gjithsesi këto poezi kanë sillen rreth një ngjarje themelore. Ngjarja themelore nuk mund të flitet pra për cikle të plota përsa i përket kulturës së slavëve meridional, sepse mund të përcaktohet si serbo-kroate, megjithëse nuk mund të flasim sot për gjuhën serbo-kroate, mund të flasim për poezinë serbo-kroate, ma si një kornizë që përmbledh ata punimet slave, jo vetëm ata, por marrin pjesë edhe hungarezët, marrin pjesë edhe shqiptarët në të
Pra pika themelore e këtyre këngëve është Betejë e Kosovës dhe ciklet e poezive të përmbledhura ndahen ato para kësaj Betejë e Kosovës, ato për Betejën e Kosovës që janë të vogla në numër po si cilësi janë shumë të mira. Pra nuk flasin për betejën, po flasin për para betejës dhe mbrapa betejës dhe se çfarë ndodh mbas betejës, që janë shumë më të shumta në numër, po si cilësi janë më të ulta dhe futen në disa cikle të ndryshme, si është lufta për shërimin e malit zi e kështu më radhë. Ndërsa pikëqëndrimi, pika themelore, mund të quhet edhe pikpamja kristiane, ku përballet me bota kristiane, përballet me paradigmën ku ballafaqohen me ushtrinë turke, në qoftë se fitohet, pra fiton bota që jetojmë, prezentja, ndërsa kur humbet fitohet e ardhmja. Kemi më pas edhe mbrëmjen para betejës, në të cilën princi Lazar, që i fton të vetët në këtë betejë, e di që dikush prej tyre do ta tradhtoj. Pra është figura tradhtore. Nga ana tjetër, qoftë figura historikisht dhe që ka shumë rëndësi në këtë poezi, është fakti që kemi një cikël, sepse sillet rreth kësaj figure, pra rreth figurës së Marko Klajevicit, një poet, po që historikisht nuk kishte atë vlerë si që mund të kishte Skënderbeu. Dhe në fakt flitet edhe këtu për të përfshirë të gjitha popullatat në betejë kundër turqëve, kundër otomanëve, pra shqiptarët janë të përfshirë. Në një nga këto poezi, në fakt, më e gjata poezi epike që ndodhet në Venecia, është Martesa e Maksim Crnojevićit, ku Crnojevići duhet të martonte djalin me gocën e Doxhes, por dhëndri i përfshirë nga një sëmundje nuk mund të paraqitej, pra duhet çonte djalin tjetër. Dhe këtu përmendet Skënderbeu, por figura Skënderbeut në këtë poezi popullore duhet konsiderohet ansore, ndërsa atë që bëri Kaçiç Miocic ishte vendimtare, ai volumin e vet e bëri mbi Skënderbeun, ndërsa poezitë popullore marrin Skënderbeun në funksion të diçka e tjetër. Dhe një personazh që ka qenë, le mund të themi, që ka qenë intransigjent ndaj Skënderbeut, ishte Petër Njegoshi, sekondo, i dyti, që ishte poet, por edhe princ i malit zi, autor edhe i një poeme, i poemës principale të letërsisë malit të zi, që është Kurora e Maleve, e publikuar 1848-ën në Vjenë, viti që përcakton pikërisht që mund të shkruhet në mënyrë popullore. Pra ajo që ishte reforma gjuhësore e Bukanoxhiçit ishte pikërisht që të merreshin gjua e poezive popullore, dhe kjo arrijet me Njegoshin. Njegoshi që shkruan gjithë poemën në mënyrë popullore, në vargun e 10 silabeve, rokjeve. Në këtë poem, ai e përmend Skënderbeun. Poema trajton një ngjarje që, sidomos në vitet 90, e më tutje u përcaktua si poema e policisë etnike, dhe në fakt ajo e heqjes nga vendit atyre që ishin kthyer në turq, ishin kthyer në musliman, duheshin hequr nga vendi, pra duheshin eliminuar. Dhe
Por poema në fakt nuk ka asnjë veprim. Të gjithë flasin për këtë poem, por në poem në fakt nuk ndodh asgjë. Dhe ajo që ndodh ndodh në proverb. Dhe tashmë shumë malazezi mbajnë përmendësh vargjet e kësaj poezie, sepse është e mundshme, sepse poezia popullore mbahet mend mënyrën se si është shkruar, është e memorizueshme, kollaj. Njegoshi në vizion që Skënderbeu pra ka zemrën e obliqit, sepse pika e referimit të poezisë Njegoshit është Koblic, një personazh ky para se gjithash është një poet, nuk besojmë se ka jetuar, është një ndoshta ka vdekur në betejën e Kosovës, po është një poet, një ai përcaktohet si tradhtar i kësaj beteje dhe është pikërisht ai që do ta përballoj, përballet me sultanin dhe në fakt do vdes në këtë përballje. Ai pra konsiderohet për Njegoshin, ai është simboli i Kurajos dhe këtu e identifikon Skënderbeun dhe Oblic si metafora të Kurajos, për të janë barazisht nevojshëm dhe të lavdishëm. Në një vepër tjetër Njegoshi që na tregon që nuk ka mëshirë. Pra ai është publikuar 1851-shin në Trieste, pra falso zar Stefan i Vogël, edhe ky Njegosh ishte shumë i tërhequr nga figura e këti Stefanit Vogël dhe fal Tomazeut, ai arin të lexoj shumë tekste dhe çfarë thueshe nga gjendet veneciane të publikuara më tutje një pjesë që publikuar edhe nga Simeone Shimeliubit që kemi parë. Duke lexuar këtë poem dhe duke besuar se do shkruante një poem që është në fakt një tragjedi, këtu ai e përmend Kastriotin në mënyrë të vazhdueshme. Para së gjithash në gojen e Stepandicit, pra që ka dëgjuar për Kastriotin dhe ka dëgjuar se çfarë mrekullirash ai bënte në luftime dhe e merr Skënderbeun si metaforë për të paraqitur atë si Kurajo. Stefano i Vogli kishte shumë besim, ishte në shumë besim bashkëdhetarët e vet. Por një personazh tjetër, Teodosia Markovic, nuk është më skeptik. Ndërsa ai vendos në fakt ta përcaktoi ta identifikoi Skënderbeun si malazez. Për të Skënderbeu është malazez. Ai thotë që shqiptarët nuk e meritojnë Skënderbeun dhe Njegosh ishte i rëndësishëm pra sepse në romanticizmin pikërisht për pozicionin që mori kaq të ashpër. Por mjeshtri i tij, mësuesi i tij, Milutin Shisaralia, kishte lexuar një libër gjerman, nuk e thotë se kë libër ka lexuar, ndoshta ishte i barletit i përkthyer në gjermanisht. Pra një libër thota, një libër të vogël, ndoshta ka qenë një përmbledhje, dhe ai kishte vendosur të shkruante një seri poezish Kastrioti dhe tjetra autori historisë së jetës së Skënderbeut. Për fat të keq, megjithëse kishte shkruar këto poezi në 1806, nuk dolën në qarkullim dhe u publikuan vetëm mbas vdekjes së tij në 1899. Por duke u kthyer disa vite më tutje, jemi në epokën e rilindjes, njihet si periudha e lirizmit. Kreatët, slovenët, serbët dhe të tjerët i bashkohen dhe përcaktojnë veten i lirë. Ka një traditë të tillë të quaj që i kanë quajtur i lirë dhe ata e identifikojnë veten si i lirë, pra si bashkimi i gjithë slavëve të jugut.
Pra jemi në momentin e përcaktimit të kufive kombëtar dhe slavët jugoslav që do të quhen më parë jugoslav që del nga kroatët dhe nga slovenët me kur ata bashkohen me njëri tjetrin paradoksalisht kjo është edhe pjesë janë pikërisht ata që u ndan të parët nga ky bashkim por në atë periudhë ishte shumë e rëndësishme të zgjidhej një gjuhë dhe u vendosi ta quani pikërisht serbo-kroate ose kroate-serbe dhe të mblidhnin të gjitha forcat duhet të bashkoheshin pikërisht për të bashkuar slavët e jugut dhe për këtë qëllim Skënderbeu përsëri ishte i nevojshëm. Skënderbeu është në funksion të këtij ilirizmi. Në revistën Danice Iliriska që është një kroat i reformatorit Vuk Karadzhic dhe ky ka shmarrë me gjuhësinë në këtë moment ai fillon si gjuhëtar më pas si politikan ai shpesh herë flet për Skënderbeun dhe nënvizon atë sepse e kuptojnë ilirikët për fajsusit e këti kësaj lëvizje që Skënderbeu mund të shërbej shumë mund të jeti në vyshëm në mënyrën kur Marko Kralic ishte i nevojshëm për italianët në atë moment kur në 1821-shin Giuseppe Mazzini kishte përcaktuar në letërsinë italiane një lloj steriliteti. Thotë që nuk kishte këtë intensitet të nevojshëm që të mund të luftonte për të hequr nga vendi të huaj ndaj kësaj fjalës për austriakët. Dhe pra ai ftonte patriotët italian, revolucionarët italian, pikërisht ata që do të merresh që shkruanin në gazeta sepse Mazzini për Mazzinin stampa ishte mjeti më i themelor për luftën kundër të huajt, ai ftonte pikërisht të shihnin se ç'bënin ballkanikët dhe të gjenin atje në letërsinë ballkanike, në ato kultura të gjenin ato figura të fuqishme që paraqesnin luftën. Lufta dhe një nga ato figura ishte Marko Krajlevic. Marko Krajlevic në fakt për Goethen ishte një figurë kontradiktore, për italianët ishte me të vërtetë shumë i dashur. Si ai lufton të turqit, ai mund të quhej dhe një figurë që mund të paraqiste pikërisht dëshirën për të hequr nga vendi të huaj. Dhe kështu, në mënyrë paradoksale, për ilirikët nuk është Marko Krajlevic, po është Skënderbeu. Gjithnjë merret një huaj si referencë, sepse cilë vlerë do të kishte patur në fakt një i vendit, i njohur si personazh kontradiktor, që ca e donin, ca se donin, që nuk ishte një vlerë të madhe historike. Ndërsa një i huaj mund të merrej si pikë referimi. Dhe kështu publikua një seri tekstesh, përkthimesh, qoftë baletit, qoftë të Hamerit që të Geschichte 1840 dhe në 1839 një sër tekstesh mbi Juros Skënderbeu e quan pra këtë Giorgio në mënyrë kroate, nuk është më Kastriotic, Jamurat dhe Jura Skënderbeu e Muhammed. Këtu thot diçka çuditshme, thot diçka që ashtu si që ekziston trupa siciliane, ekziston edhe trupa shqiptare, pra jo e shqiptarve. Pra, aq sa trupat siciliane për europianë do thonë shumë, përsa i përket kurajës dhe mbrojtjes, kështu për turqit guardia trupat shqiptare i vë pra në e vë në pah kurajën dhe guximin e tyre. Mbërrim kështu në 1848 në pranverën e popujve ku në vende të ndryshme të Europës kemi luftra, bëhet fjalë që të hiqet të shpëtojmë nga i huaj dhe të formohen në këtë periudhë si vlerë jutër me atje shpuar që të sot është i harruar në fakt i vënë në hije
ai publikon një poem mbi Skanderbeg, e quan Shkastriota Skanderbeg. Julia Matia Sporer, në fakt, ishte shumë më ilirik, më ilirik aq sa në fakt, në të punimet e veta, botimet e veta të mjekësisë, ishte një mjek, ai firmos edhe si Lirus Karostadiensis, dhe në publikimet e tia të këtyre tragedive në 5 akte, ai firmon si Juro Matić Sporer. Ai e slavizon emrin e vet, Sporer, i duke shumë gjermane heq baresën, dhe që ishte Matija e transformon në një Matić, shton këtë, që të duke sa më slav të ishte e mundur në këtë moment. A quanto pare Përsa questo, kuptohet, questo poema, kjo poem u vu në sken në teatr në Trieste në nëndorë të 1849-ës, nuk mund të përjashtohet që kishte një rëndësi në atë moment, por në fakt është shkruar në një mënyrë shumë të veçantë. Jure Matić Sporer kishte shpikur një gjuhë të vetën që ka kombinuar disa dialekte të ndryshme që ta bënte një gjuhë ilirike që sot nga pikpamja gjuhësore mund të jetë shumë interesante ta studiosh, por pa dyshim në atë periudhë nuk mund të ngjiste, nuk mund të ishte shumë e pranuar. Dhe praktikisht kjo poem, kjo tragjedi dihet shkruar për ti, nuk mbet la shumë gjurmë, por është përkthyer qoftë në gjermanisht dhe qoftë në slovenisht. Figura e Skënderbeut kishte tërhequr një vëmendjen e një figure tjetër të ilirizmit. Ivan, që ishte edhe ky pjestar i Akademisë Shkencore të Zagrebit, dhe ai kishte shkruar një dramë mbi Skënderbeun, për të cilën ka folur Musa Ahmeti, profesor. Drama gjendet në arkiv dhe janë 56 faqe. Nuk e dim nëse si dorëshkrim qarkullonte, në fakt është gjuna që nuk u publikuan dhe njëherë, sepse mund t'i jepte nga pikpamja Kukuljevic, që ka shkruar vetë për Shqiprin, a i kështu tuar, ka publikuar për shkrimet e vetë atë ustimeve, dhe a i ka është përpjekur në shumë mënyra që të vendos në pjedestal figurën e Skënderbeut. Dhe kështë e një studios serios në fakt, dhe përpiqej të informoj shumë mirë mbi studimet historike. Siamo di nuovo a Venezia. Jemi përsëri në Venecia në momentin e luftës në 2-vjeçarin e 48-48, kur deri në atë moment Trieste ishte rëndësishme, ishte themelore, fillon të humbas sepse patriotët italianë zvendosen në Venecia që ishte okupuar nga gjermanët, nga austriakët. Dhe është pikërisht këtu në Venecia që në regjimentin Karl Ferdinand gjenden edhe shumë ushtarë slav nga shumë anë të Ballkaneve. Dhe midis tyre kemi edhe një poet, Peter Preradović, që serbët e konsiderojnë poetin e tyre, kroatët një poet e tyre, ishte për të dy një poet i madh, që zbulon në fakt, ai që ishte rritur dhe formuar në kulturën austriake, ai zbulon gjuhën e vet, të quajtur ilirike, dhe pra si trova anche gjendet në mes të këtyre ushtarëve të këtyre regjimenti dhe që dëshirojnë që ndjejnë lëvizjen për liri që kishte arritur momenti për të bashkuar slavët dhe bashkohen të gjithë së bashku. Të gjithë ata çfarë kërkojnë? Kërkojnë një farë mënyre që të gjejnë librin e Kaçiçit, atë mbi Skënderbeun, me poezinë që kanë si figurë Skënderbeun, dhe përpiqen që ta qarkullojnë me njëri tjetrin. Nëse njëri prej tyre kthehet në Ballkane, i kërkojnë që të sjellë këtë libër.
Ata përpiqen që të kenë edhe një hartë të Ilirisë. Ata dëshirojnë të formojnë mbretërinë slave. Austria ka qenë shumë e zonja që të fusë spion ditëndej dhe pra ka patur është pyetur, është marrë në pyetje, janë marrë në pyetje këta ushtar edhe ndërta edhe më kryesori ai që bëri gjithë lëvizjen që ishte një Dimitrovic që sot është haruar, por që në fakt një serbi dalmacis që ishte një personazh kryesor i gjithë lëvizjes dhe aty shkon letra e Peter Piralis dhe Mitrovicit ku i flet pikërisht pra si një vllaj dhe i tregon i rrëfen një seri gjërash çfarë bënin këta ushtar në regjimentin e Venecias. Ata merrnin emra të personazheve të poezisë popullare dhe identifikoheshin me këta personazhe. Dhe njëri prej tyre pikërisht si thot Petri ishte Skënderbeu. Ishte ai pikërisht që ishte më kurajozi, ai që nuk mund t'i afrojë askush sepse ishte më i miri. Një tjetër përfaqësues i eroizmit, pasi ishte serb, Jovan Subasic. Edhe sot, vlera e tij, ndoshta edhe është harruar, por në gjatë epokës ka qenë shumë e rëndësishme. Po bënte bashkimin e Dalmacisë edhe të Kroacisë. Të Dalmacisë dhe të Kroacisë edhe për serbë dhe për kroatët. Kështu që dhe ky personazh shumë mik i Kukuljevicit dhe gjendet në praninë e Peuzis dhe flet për poezinë e Skënderbeut gjatë Sicilës brenda Sicilës di un forte, di una fortezza e appunto anche qui il simbolo del coraggio viene dhe përfaqëson simbolin e kurajës dhe të rezistencës. Ma colui che riporta Skanderbeg alla sua patria, sjell Skënderbeun në vendin e tij në mënyrë specifike dhe specifikon shqiptarë dhe i jep të gjithë vlerën e tij historike, është studiosi Popović, është një dramaturg serb. Che ha scritto sia le tragedie, soprattutto ka shkruar qoftë tragjedit historike, ashtu edhe komedit, nëpërmjet komedive, që në gjatë 1821 publikon. Jeta, lufta, kalorëse të mbretit e pirot, Gjergj Skënderbeut. Këtu thuhet në kopertinë, libri është publikuar nëpërmjet shpenzimeve të Kroku. Është merit jo vetëm financiare për publikuar librin mbi Skënderbeun, dhe va a Josef Milović. A Pest në 1826, gjatë 1826, che era anche un editore e che aveva që ishte edhe një botues, sikur se kishte edhe intuitën dhe mirëkuptimin e marketingut edhe si ishin gjërat. Poco prima il libro esce a gennaio. Pak më përpara libri del në janar. 8, mentre a dicembre 1929, Josif Milović decide di fare un annuncio della pubblicazione del libro. I thua të bëj një hyrje në lidhje me librin, gjatë fazës së shtypjes, në lidhje me figurën e Gjergj Skënderbeut. Gjatë një fjere në Vjenë. Dice appunto che si necessita proprio si ha bisogno nevoja di pubblicare la vita di Skanderbeg per pubblicuar në lidhje me jetën e Skënderbeut gjatë gjithë jetës së tij, i cili i rezistoi turqëve. Dhe ka bër habi dhe mrekulli në të gjithë Evropën për aktivitetin e tij në terma heroik, por gjithsesi shqiptarë dhe serbi kanë të përbashkëta shumë gjëra, si kjo edhe kjo figura e Skënderbeut.
Poi dice una cosa, che por aggiunto un ritratto, aveva sempre questo fiuto per il marketing, dice bon che aggiunto un ritratto di Skanderbeg. Dhe heve dhe idejn e një portret të Skanderbeut, si kurse këshin bërë dhe tjerët, me personajet të tjerë, dhe kjo si një editor, i mirë dhe përfaqëson këtë ritratë, këtë portret. Dhe kjo ishte një incizim edhe pak hungarez, të thot që Gjergj Skënderbeu, Popovic e thot në mënyrë të qartë, falenderon iniciativën e këti botuesi, mbi bazën e burimeve të Barletit. Dhe thot një gjë shumë kurioze, një farë lordi, George Kito, bëhet fjalë, e un lord skocese, i cili vendosi të emigroj, në Potsdam, që i dha këtë shtëpi, dhe thuhet që në shtëpinë e Lord Kik gjendet Skënderbeu ose figura Skënderbeu e vendosur midis Jul Cezarit dhe Federikut të Prusis. Nuk thuhet në mënyrë të qartë sepse është një portret apo një skulptur. Kjo ishte famoze gjatë periudës ku Lord Kit kishte vendosur të vende baraz në të njëjtën linjë, to tre në pikpamje e vlerës së personit, personalitetit, to tre personazhe. Kush ishin burimet e serial? Pa dyshim, a detto Barletti, lo dice, dhe, thot, non sappiamo quale fonte, nuk dim burimin, por dim që Isteria ishte një profesor i latinit, kështu që çdo lloj burimi do ta shkonte mirë. Gjatë 1723 del një edicion në latinisht e këtij botimi. Edhe gjatë brenda veprës Pisoçovic, që kishte shkruar një poem në lidhje me Skënderbeun, por edhe historia e popullit veslav të Jovan Rajić, përmend një letër të Skënderbeut, al sultano, dove të drejtuar sultanit, ku Skënderbeu thot që ka marrë letrën edhe i përgjigjet. Ti auguro ogni bene e salute per l'onore che mi concedi, io ti ringrazio, ma non per questo chiedo la tua amicizia e se una volta decido di essere tuo alleato, është një dialog që falenderon sultanin që ka marrë letrën dhe ka qëllim që të i përgjigjet, po jo se do të jetë një miku i tij, po gjithsesi accetto da te la pace, fatemi volendo dimostrare che duan të përcaktojnë teritorit e tyre dhe nuk shprejnë misi njëri tjetër, po thjesht të jenë miq dhe të mbretërojnë në teritorit e tyre. Kjo letër ndoshta gjendet akore në Cetinje dhe nuk dihet se ku mund ketë përfunduar. Dhe këtu referohet kronikës së Cetinjes, është një grup letrash, Petrovic gjatë shekullit të 700, dhe një pjesë e këtyre letrave korpus, të tekstit të Barletit. Në fund thuhet, shpreson që lexuesit të jenë të kënaqur me këtë libër, dhe ku rrisjet që pjesa më e madhe e këtij libri është e trajtuar dhe nga Barleti dhe nga poezia e Kaçiçit. Thot edhe që brezit të ri ky libër do t'i pëlqejë ose i pëlqen. Ka shtuar edhe një vizatim.
Steri ai ishte shumë i tërhequr nga figura Skënderbeut përreth dhe por kaloi 20 vjet derisa ai shkruaj një tragjedi mbi Skënderbeun të shkruar pikërisht Skënderbeu. Por mbetet një ndërshkrim. Në fillim ishte iniciative Josif Milovukut dhe më pas, mbasi e kishte lexuar dhe mbasi u informua, ai mori mbi vete dëshirën për të shkruar një dramë. Mbasi kishte shkruar një kroat, e shkruan dhe ky serbisht dhe është shkruar 1838-41-shit, por është vënë në skenë, është vënë në skenë kjo dramë pikërisht në 4 mars të 1848-s, që ishte një teatr, u vune në skenë teatrit. Pse nuk është publikuar, mund ta bënte ai? Ai në fakt nuk ishte shumë i kënaqur me dramën e vet, me punën e vet. Ai kuptohet që kishte bërë shumë korrigjime, sidomos në aktin e tretë. Në fakt ashtu siç si dhe vet kolegët e tjerë, shkrimtarët të tjerë kroatë, ai në këtë moment themelor për fatet e vendit të vet të popujve slav jugor, ndjen të nevojën që të thëriste një të huaj, pra Skënderbeun, figura Skënderbeut. Dhe në 1867-68 në Beograd u përcaktuan rrugët, u vënë emrat rrugëve dhe njëri nga të huajt që mori nderin për të dhënë emrin një rrugëve ishte pikërisht Skënderbeut. Një studioz Matiski që merret me poezinë popullore thotë që kjo është tipike për slavët, ajo që të marrin personazhe të tjerë dhe të konsiderojnë si të tyre. Dhe në fakt edhe sot ekziston rruga Skënderbeut, qoftë në Beograd, po dhe në Kroaci, si shihni djathës rajo e Zarës dhe Beogradit, vetëm se ajo në Kroaci merë akoma këtë slavizm Skënderbeg ka këtë mbiemër Kastriotic, mbaresëm pra slave. Sot nuk është e qartë kush banon në këtë rrugë, apo ai që kalon në këtë rrugë e ka të qartë se për kë bëhet fjalë, sepse poezitë popullare nuk studiohen më dhe memorizohen, kaqësh nuk është më prezente, nuk lexohet më. Dhe ato gjëra që ndodhen në internet harohen shumë shpejt. Pra, në fakt, sot Skënderbeu mbetet vetëm si një metaforë, që në fakt edhe si rrugë është në kuptimin që si ndihet si prezencë tek emri i rrugës, por duket se 1800-ën përfundimisht ai i falet vendit të vet. Kthehet pra në vendin e vet. Faleminderit. E kam shkruar mirë thot. Qualche domanda? Ka ndonjë pyetje? Luan Maltesi. Mi chiamo Luan Maltesi. Unë ju ndoqem me shumë vëmendje edhe jo seguito konstante. Që do të kisha befasi nga gjërat e juaj parasysh sepse edhe letërsin slave në Shqipëri përgjithsisht nuk e njohin. Dhe kam përshtypjen që ju këtu dhatë një veshtrim mjaft thelluar, do thosha, në një letërsin slave për Shqiptar, për Skënderbeun posaçërisht. Sigurisht në themel të saj ka qenë Barleti si shtatë dhe ju, figurë kryesore që figurë Skënderbeut në të gjithë letërsin europiane, por shqirtu dhe tek slavet mori kulturit dhe në në duhur. Unë do të thosha që sigurisht do të ndjek në shumë vëmendje kur këj material botohet në në juaj, po do të thosha në këtë rast që sollet edhe disa kontributet të rëndësishme fotografi të personalitetet të botës slave
Mauro Orbini e Potadione, che precisamente non li conosciamo, e libri di tiro, concretamente libri. Tutto ciò che ne questo botim do ishte edhe contributo, edhe këto faqe e librave, edhe të figurave që ju sot, paske me peon, portretit të ti, të autore, kush janë, edhe të libra. Unë ka që kisha për të thënë, ju falenderoj shumë, mbeta mjaft i kënaqur, edhe ju uroj një qëndrim të mirë në Shqipëri. Grazie. Faleminderit. Po, shpresoj ta publikoj. Shpresoj ta publikoj. Altro sì, sì, sì. Io sono rimasto incantato. Il professore Lazarevic, e ti la navagna informazione ti arza conscien per trajtimi ne figure Skënderbeut në letërsinë, edhe dramaturgjinë, por edhe në poezinë popullore të popujve të slavë të jugut. Shumë gjërat pa njohura, shumë stimuj morëm nga kjo konferencë, dhe për këtë do të doja ta komplimentoja profesoreshën, dhe jam i bindur që ky leksion është një gjë e re krejt. Gjykoj që ky është leksion i parë i këti lloji që flet pikërisht për raportin e figurës Skënderbeut me slavët e jugut, dhe është shumë mirë që u mbajt në Tiranë pikërisht në një datë dhe në një vit siç është ky i jonit. Unë bëra edhe një refleksion duke dëgjuar Persidën, duke krahasuar për atë ne çfarë dinim për slavët, për Skënderbeut, kishim ai të dhënë sigurisht për ndonjë autor i cili ka kërkuar ta përvetësoj figurën e Skënderbeut në një njoftim tjetër të rand, kurse tani fituam vërtet një pamje shumë të gjerë të trajtimit të kësaj figure. Dua të them që ndodh ndryshe me një popull tjetër fqinjë të shqiptarëve, që janë grekët. Në folklorin e tyre, po dhe në letërsinë e kultivuar, nuk ka shenja të trajtimit figurës Skënderbeut. Gjykova përse të ketë ndodhur kjo, dhe pikërisht gjej disa pika afrimi me slavët e jugut, sepse pikërisht në këtë moment kritik, në thosha që si qëja e qëndresës anti-Osmane, në shqiptarët dhe Skënderbeu kam patur momente bashkëpunimi shumë të ngusht, në thosha, kujtoj këtu lidhjet me Crnojevićët, apo jo, që do të ishin dhe aleat të Skënderbeut, por edhe më në veri akoma me princërit e Shënsavës, apo jo, me Kosavićët, me të cilët shqiptarët bashkëpunuan edhe në kohën e Gjergj Kastriotit, por edhe mas jetës Gjergj Kastriotit në ato kryengritjet që organizoheshin shpesherë duke u nxitur edhe të themi nga Venediku ose nga mbretëria e Napullit. Kështu që vërtet edhe njerë shumë komplimente, profesoresh, për këtë konferencë që e mbajtët edhe në një italisht e elegante, por një qik nxituar, prandaj edhe unë bashkohet me Luanin që presim e padurim që kur botohen aktet për pasur mundësi për ta lexuar më qetë kontributin tuaj. Faleminderit.
Faleminderit, faleminderit. Dua mendoj që ta publikoj në fakt. Dua vetëm të shtoj si funksionon koshenca kolektive. Shpesh një personazh prezentohet si i tillë dhe njerëzit nuk e mendojnë. Për shembull Janosh Shenjadi. Ata e quajnë Sebina Njanko. Nuk e imagjinoj që quhet Janosh Shenjadi, sepse dikush e quan me emrin e vet, ata nuk e kuptojnë. Sepse kështu është të transmetuar. Pra, ka janë shumë të pak të studiozët që e bëjnë, të tjerët e përthithin dhe e përdorin për një motive ose për një tjetër dhe në një moment tjetër historik. Mark Palnikaj. Mark Palnikaj. Profesoreshë Tersida, ju falenderojmë shumë për leksionin shumë bukur që na prezentuat. Konsiderojmë që është leksioni fundit në këtë sezon 4 mujor, është rasti. Dhe të dy leksionin të fundit u dhanë nga dy profesora italian, nga Egidio Ivetic edhe nga Lui. Tutte due bellissimo. Të dyja shumë të mira. Nuk kam asnjë gjë për të pyetur sepse ti i the gjëra aq bukur sa nuk ke lënë vend për skjarrim. Për shqiptarët, kjo temë është pak e nxehtë se serbët shumë herë, domthonë slavët pretendojnë se Skënderbeu është i tyre, por është lufta e betejës së dytë e Kosovës e vitit 1448 që nuk lënë asnjë dyshim që Skënderbeu nuk ishte slav sepse slavët luftuan në krah turqëve dhe ky shkoi për të luftuar turqët. Në këtë kuptim, po të ishte slav do kishte luftuar edhe ky, do i kishte ndihmuar serbët për të ndihmuar turqëve, por ky shkoi në Hunjadit. E dyta, ne jemi mësuar që domethënë me shikuar me i farë urrëtie shkrimet slave, sepse ata vazhdimisht abuzojnë me falsifikime kundra historisë vendit tonë dhe futim në një thes gabimisht edhe kroatët shumë herë shkrimet kroatët i quajmë si slave, kur në fakt në këtë leksion kaq bukur ti e provove që ata nuk janë falsifikator, por janë simpatizant të Skënderbeut dhe e kanë trajtuar si nga Iliria, si dhe jo si slav. Edhe kjo është një çka e mirë që e thërë. Tani, për të dy temat që majtit edhe zoti Ivetic edhe juve, shumë mira ishen për temën që majti profesor Ivetic, më kanë morë në telefon disa miqmit nga jashtë Shqipëris edhe më janë lutur që t'ju mundësoj t'i kenë leksionin e profesor Ivetic. Kjo gjë me siguri ka me ndodhë dhe me leksionin tonë, sepse dhe ju jeni një profesoresh e njohur që keni bërë shumë punime e janë publikuar dhe tema jote dhe jetë me siguri interesante. Edhe për ata që nuk kanë qenë këtë salë. Dhe për ma te, për një leksion ka që bukur të mjetët kërë, ka që pak njëzë në dhimëset, më duke të dhimëshme. Jeni e lutur që të bëni një rezume e një përmledhjet ti leksionin që na dhatë, bashkë me të gjitha ilustrimet që para që të një monitor, edhe të ne amundsoni që kemi edhe ne edhe të tjere. Këtë të bëj një kërkesë, se sa do përshdi është puna jote. Falem dhe. Falem dhe, të shohim se që mund të bëjmë. Po të fuse dhe ilustrimet nuk do tjetë një përmledhje, po do përpichem, jam e sigurt që profesori Pararendës ka bërë një leksion të bukur, sepse është i njohur pikërisht për që ka një panoram të gjerë dhe një njohje të gjerë të ngjarjeve historike. Dhe shpresoj edhe unë që të jap një kontribut nga ana ime për sa i përket pikërisht një kontribut të vogël, por që të jap një kuadër më të gjerë të situatës dhe të prezentës Skënderbeut në slavët e jugut në formë të shkruar. Profesor Lazarević, ju falenderojmë shumë për
leksionin magistral që e mbyll këtë sezon me ligjërata dhe unë jam shumë i lumtur që shoh dy gjëra, që konstatoj dy gjëra. E para, atë që e kam përjetuar dhe vetë, por që edhe disa prej pjesëmarrësve në këtë konferencë e dëshmojnë që ka një interes shumë të madh nga shqiptarët jashtë Shqipërisë ose edhe individë të cilët edhe duke qenë në Tiranë apo në Shqipëri kanë pamundur të jenë në salla, sepse është deri diku dhe një luks që të ndjekësh kur je me angazhime profesionale apo personale të rëndësishme konferenca si këto. Ka një interes të jashtëzakonshëm. Dhe gjëja e dytë që duat nënvizoj është që ky padurimi për të patur materialin tuaj në dorë që së bashku me atë të profesorëve Tiçit dhe të gjithë ligjëruesve të tjerë kanë një japin një kontribut të jashtëzakonshëm për studimet, për sa kanë bënë në Skënderbeun dhe përsërisë me kontekstet historike, letrare dhe me radhë që janë esencial për të kuptuar Skënderbeun dhe jehonën që ka pasur, sepse ndoshta me përjashtime në Shqipëri nuk i është mshuar sa duhet këti elementi. Ky padurim do të gjejë satisfaksion sepse kontributi juaj dhe kontributi profesorëve Tiçit dhe i gjithë të tjerëve pas një përjashtim do të botohen në aktet e konferencës albanologjike, sigurisht vitin tjetër, sepse ka një punë editoriale, redaktuse, kritike të caktuar, me aparatin kritik të caktuar, të gjithë do të botohen. Dhe për ata që janë akoma dhe më të paduruar, sigurisht që e kanë mundësinë që në websajtin e vitit të Skënderbeut të ndjekin, të rindjekin, të rishohin të gjitha konferenca, duke marrë dhe kohën që t'i dëgjojnë pak më qetësisht, megjithëse koha mungon për studiosit, kjo është e vërtet, por në çdo rast formatin elektronik e kanë në dispozicion dhe formatin sigurisht të shtypur do ta kenë sa po të botohen aktet e konferencës albanologjike, pra një gjë është e sigurt, kontributi juaj nuk do të humbas, në kujtesë jo e jo, po as edhe si instrument pune për studiosit do të jetë integralisht i botuar në aktet e konferencës albanologjike. Kështu që ju falenderoj dhe një herë për pjesëmarrjen, e duke qenë se është dhe hera juaj e parë në Shqipëri, ju ftoj që t'i pushtoni pjesëmarrësve në këtë konferencë disa minuta në koktejlin që është shtruar për nderin tuaj. Faleminderit. Presenti un cocktail nell'occasione. Grazie. Grazie di nuovo, grazie sia per l'invito, per la pubblicazione, grazie comunque per l'invito a falenderoj për ftesën, tutti i presenti, professor Giuffi, lei l'ospitalità e la gentilezza, grazie. Per mirësinë dhe gentilezën, ju falenderoj.